Qëndarja është e vështirë, por ajo shkollore është krejt diçka tjetër. Ndaj më të mirët, Elkos Group, Eurolindi, ETC dhe ETV vinë me kolazhin më të ri të titulluar Maturantët. Për ju, Maturantët, edhe një këngë veçantë nga Remzia Osmani, vetëm për ju. Festoni me 17 hite të këngëtarëve më të mirë të estradës si Labi, Afrim Muçiçi, Dafina Zeçiri, Alberia Adërgjonaj, Edona dhe të tjerë. Ne jemi këtu që t'ju bëjmë të paharuar çdo qas të mbrëmjes së maturës, sepse ne jemi më të mirët që sjellim më të mirët. Elkos Group, Eurolindi, ETC dhe ETV. Elkos Group, Eurolindi, ETC dhe ETV.